Çdo ditë, njerëzit në botë i besojnë Rias, frytet e mundit të tyre të përditshëm, për të ndihmuar të afërmit e tyre në vendlindje. Besimi i tyre në lejon që ne të punojmë akoma më fort, ditë pas dite, për t'i afruar njerëzit ku do ndodhe në botë. Transfertat me Ria dhe EasyPay janë më shumë se transferta parash. Janë ëndrat dhe përpjekjet për një jetë më të mirë, më të shëndetshme dhe më të lumtur. Jemi krenar të jemi pran jush. Atëherë kur keni nevojë, EasyPay dhe Ria Money Transfer dërgojmë më shumë se para. Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Alb UK TV, mirë se po takomi së bashku në emisionin Biseda në Londër. Kësaj radhe kam kënaqësinë të prezantoj një musafir i cili vjen nga komuna e Rovecit, mirë po do të lidhem me Skype-it, dhe ka migruar qysh herët në Suedi, ndërkohë që jeton dhe vepron në Gjermani. Ai ka përfunduar shkollën e lartë pedagogjike në Prishtinë, ku dhe ka punuar si arsimtar i matematikës. Ndërkohë që ka përfunduar magjistraturën menaxhim social në studimet post-diplomatike në Minhen. Pra, unë kam knasin të prezentoj zotrin Misim Berishaj. Zoti Berishaj, mirë se erdhe në bashkëbisedim e ne. Mirë se gjeta dhe ju falenderoj për ftesën, ku kam mundësi të shprej paka shumë një pjesë tjetësime në gërbet. Me qenë se jemi televizioni diasporës dhe për ne është knasi të gjithë mërgjimtare të kenë këtë mundësi. Zoti Berishaj, që nga viti 1995, me që se keni migruar më heret në Suedi, mirë po keni shkuar në Gjermani, dhe sa ka qene vështira jo periud për ju, dhe sa keni arritur të integroni, keni pasur vështërsi gjatë rrugtimit tuaj? Spari, ju thamë të drejta që në Gjermani kam bërë me vështirësi shumë të vëllë, kam kalu, po thuj se një vitë, rrugëtim prej Bulgarisë, Maqedonisë, Shqipërisë, në Kosovë, prapë Shqipërisë dhe në Gjermani. Dhe është një vetë rrugëtim i imi, format ndryshme. Kurse këtu, kur kam rrinë në Gjermani, kam pasë vëllezërit e mi që kanë më herët dhe e kam gjetë situatën integruese, ose kam qenë në një situatë integruese, ndo është më të letë, se ko shumë bashkëtetarë që jenë. Më kanë dimu paka shumë edhe migrimi i parë, që më ka shtyt të orientohem sa më shpet si në mësimin e gjuhës vendore këto të gjej punë edhe të marrë kontakte me personalitetet ndryshme shoqërore të diasporës sonë edhe të vendit, s'ko jetoj. Ndërkohë që ju keni qenë edhe një periudhë këshillues për refugjat, a keni qenë edhe në pjesën kur kanë qenë refugjatët nga Kosova, nga lufta e fundit në Kosovë, cila u bën nga regjimi Slobodan Miloševićit? Po, fati em, do më thonë, me fatkesh si qytetarëve tanë, bashkëqytetarëve tanë, kam arrit të i pranoj, po thuj se të gjithë bashkëqytetarët që kanë ardhur në meni, kanë ardhur 1000, bashkëtetarë për një kohë të caktuar, për një periudhë të caktuar dhe më dhe në atë kohë, dhe përthuqse me të gjithë ta kam pasë kontakt dhe kam qenë një kohë të gjatë brenda ditës në pranim të tyre, kam qenë spari vullnetarë. Kam qenë vullnetarë në bashkëpunim me në atë kohë të ashtë kolegë gjëman, kemi po pranimin, i kemi sistemu dhe më vonë, jam pranua dhe si punëtorë, shqiptarë, më thamë, për refugjatë në një qender të refugjatëve ku janë vendosur diku 360 shqiptarë nga Kosova. Një po cilat kanë qenë vështërsit e para që ata janë ndesh në moment që kanë ardhur në Gjermani, ose cilat edhe kanë qenë përkraja që ju ka dhonë shteti Gjerman në atë ku? Përveç vendosis, përveç që është ofruar, dhe më thamë, strehimi, ushqimi, të tjera, Gjermania ka ofrua dhe këshillimet, ka bërë dhe përkujtjes e tjera, mirë po gjendja e mërgjimtarë ose gjendja e refugjatëve, ta quaj kështu të luftës, në atë po ka qenë njerëz zakonisht të rëndë. Kanë qenë njerëz të traumatizuar, kanë qenë njerëz që
kanë humbë domethënë gjithçka, përveç që kanë humbë pasurinë, kanë humbë njerëz të familjes, kanë humbë edhe shpresën për jetë. Domethënë kanë dhënë njerëz pa shpresë për jetë. Edhe gradualisht jemi munduar që ata persona të i hapim të kontaj shoqërisë, i hapim të i ofrojnë këshillime, të i ofrojnë gjitha mundësitë që ekzistojnë kështu këto. Përveç këshillimeve psikologjike që është ofruar, këshillimeve orientuese, sociale, pedagogjike, kemi punuar edhe me rinin, kemi ofruar edhe mësimin në gjuhën shqipe edhe në atë kohë për nxënësit që kanë qenë rishtas këto në Gjermani. Mirë po edhe në disa veti tjera i kanë përcjellë këtë grup të mërgjëtore gjatë të shpëndarjes nga Macedonia që i kanë shpëndarë në vendet e Evropës, ka pas rase që familjet janë do, disa kanë shkuar në Turqi, disa kanë qenë në Gjermani, ka pas rase në Austri e vende tjera, dhe përmes organizatave humanitare që kemi këto aktive, në Gjermani kemi pas një obligim dhe kemi punu në drejtim të bashkimit të atarëve të familjes. Ka pas rase që familja ka qenë 11 vjeç ndarë nga familja dhe jemi detyru në gjitha mundësit të i bashkojmë. Dhe keni arritur që të i bashkoni rastet konkrete, po? Po, po, kemi arritur. Nuk, në aty, sa kam qenë kështëta aty, kam punë në rrëgat një visë, pas të kam palu një organizat më dhe, në atë ku nuk e di që do një familje kam betë pa e gjithë personin e vetë. Do shtë aty ku tjetër ka raste, aty të një, nuk kemi ndo një familje që ka humë dikonin që ka qenë i shpëndon, dhe më dhe njërë që ka umlu, po që ka qenë i shpëndon nga ndon nga familje në qa shpëndon jasë në Macedoninë. Po. Zoti Berisha, ju jeni edhe njëri ndër themelues të partë të shoqatës Shqiponia, fal, e cila është themeluar po ashtu në vitin 1995, dhe ekziston ende kjo shoqatë dhe çfarë vepron konkretisht për shqiptarët që jetojnë në po në advent. Po, shoqata Shqiponia, më thonë drejtën, shoqata e parë shqiptare në diasporë që është marrë në kryesisht me problemet e rinjës. Se në atë kohë, dhe më në që nga fillimi vite, fundi vite dhe 80, fillimi vite dhe 90, migracioni shqiptar orientu në organizimin e partive politike që ishe në diasporë në atë kohë, kryesisht e LPK-ja dhe LDK-ja, pastaj e orientu në grumbullimin e fondeve humanitare në sirë nga 3% që dhe lida thetë, po edhe në format tjera. Une orientova paka shumë të ndoshtarë shfakot profesionit të jemë rastimtar në rrujtjen, këshëllimin dhe mbrojtjen e rinjës shqiptare. Sepse rinjës shqiptare në atë kohë ka qenë e ikon nga lufta, ose duke mëzdoshët të shkojnë shërbimin në shtarak të atëherë të Jugoslavisë, ka ikë para shërbimit të shtarak, dhe këtu është gjithë një situatë jashtëzakonisht dronë, pa një përkërdesje, pa persona të rritën, dhe më dhënë duke largur nga kultura e sistemit familjar, duke kalu këtu në sistemin individual, edhe kanë bërë shumë gabime. Në sistemi kanë bërë gabime jashtëzakonisht në loja, duke një pjesë e madhe, duke qenë shumë impulsiv, janë morë edhe me gjana tjera, vjedhje, droge, të tjera. Mirë, po në punën tuaj si këshilltarës, që ka ju keni ofruar konkretisht të rinjëve shqiptarë në Gjermani? Po, në spajë dhe më dhe në kemi themelu shëqata Shqiponja me këtë qëllim, dhe shëqata Shqiponja ka ofru këshillime orientuese për rinjën shqiptare, është mundu me gjdo metodë të mërë nga një rrugë keqe, të ofruaj të një shkollim, po dhe të një aktivitet i thjesht në një qendër rinore. Mirë po, ka qenë shumë optimale, shumë e mirë, kur kemi arritë që t'i ofrojmë që të marrin pjesë në grupët e valëve shqiptare në atë kohë, në rrujtjen e kulturës dhe traditës sonë, duke vazhduar me seminare për rinin, duke vazhduar në shkollimet e tjera dhe tjera, do më dhënë, ne sot, nëse bëjnë një kthes në atë kohë, individ njerëzakonisht mirë, shpirtërisht, pse jam përcaktu për punën me rinjë. Edhe sot vazhdoj punën me rinjë, në kohën jashtë punës, rinjëja përsëri i lajmëruan shqiptarën, përsëri i lajmëruan të janë në kanë vështërsi. Mirë po, shqiptarë të rinjë kemi gjithandej në globin.
dhe sa janë të integruar pikërisht rinia në vendin ku ju jetoni në këtë pjesë të Gjermanisë? Kemi një zhvillim jashtëzakonisht në shkallë jashtëzakonisht në formën vetëm për pjesën nga lart, ka prej poshtë nga lart. Edhe nëse në atë kohë në rinia ka qenë paka shumë dezorientume, pa informume, dhe pa integrume, sot flasim për një rini jashtëzakonisht të integrume, nëse ajo rini sot janë prind, rini asaj kohë sot janë prind, kanë fëmi, dhe fëmijët e tyre janë jashtëzakonisht të integrum në Gjermani. Po dhe ajo rini asaj kohë ka vazhdu shkollimet, sot pjesë e rinisë sime, jam shumë krenarë që gjejnë në shtetit e tarë kur kam në pytjen e që është në dritim tarisë, kur kam në pytjen e sistemet tira shoqërore apo ekonomike, kur kemi shambu për marrë, e kam marrë shpim këtune qytetë të vogër, pak ma të vogër se minion në Augsburg, dhe për një kredi, jam shkute një ishë ndonësja ime, që është drejtusja marrë e re e një banke në mëni, është qëtëtoj, është ndonësja ime. Dhe kam shku të ajo më këshëllu për me ma një kredi. Dhe një gjona që për në këthejnë, mua për në këthejnë të mirë të asër kohë, ose këshëllime të asër kohë që e kam po, 5 vitë e reshtë, vullnetar, pas 5 vitë edhe kam fillu me përnu se person pedagogik në kadrë të qytetit të minijat. Mirë po, Zoti Berisha, sa kanë rujtor gjuhen, sa janë duke u kujdesar për këtë aspekt në Gjermani për fëmijët e tyre, prindrit sidomos? Kemi punu në jashtëzakonisht shumë këtë drejtim, fillimi ka qenë shumë i vështirë, në kohën kur kanë qenë pjesa madhe, më thonë në vitën 99, 2000, 2001, dhe në 2003, mësimi gjuhës ka qenë i mbrojtën edhe nga vetë shtetit Gjerman, gjuhës antare, tash shtetit Gjerman nuk e ka më në programet e veta, do thonë është mësimi gjuhës Shqipe, është mësim vullnetar, mirë për e mundëson. Nuk e financon drejt për drejt, e mundëson dhe organizatet të ndryshme kanë mundësi me bërë kërkesa ose me qenë bërëtëse të mësimit gjuhës Shqipe. Në Bavari kemi lidhje me arsimtarëve prindër shqiptar, LAPSH, shkurt, që funksionon me vështirësi, themi, është duke marrë nxënës, por është gjithnjë më tepër numri është duke u rritur. Fillimi ka qenë vështirë sepse prindrit kanë pasur frikë nëse mëson gjuhën shqipe do të çaloj, do të mungon në gjuhën gjermane, do të ketë vështirësi në shkollë. E vërteta është krejtësisht tjetër. Është vërtetuar edhe përmes pedagogëve, kolegëve shkencëtarëve këtu në Gjermani, sidomos në Munich kanë dhënë vështirësi shumë të madhe gjuhës antare, që gjuha antare është baza e gjitha gjuhave tjera. Prandaj, prindërit janë në sensibilizim e sipër, numri është i nxënësve në rritja sipër, po akoma është i kënaqshëm. Ekzistojnë shkollat shqipe dhe sa janë të angazhuar fëmijët në shkollat shqipe? Shkollat shqipe ekzistojnë, thamë, numri është në rritja sipër, mirë po akoma është i kënaqshëm, diku 400 nxënës janë që vijojnë mësimet në gjuhën shqipe, mund të thamë, që duhet mësën gjuhën shqipe, ose të vjerë mësën gjuhën shqipe, dërsa janë edhe... është i vogël kë numër në krasi me numërin sa jetojnë atë pjesë? Po, është numër, është krasi me numërin sa jetojnë, është i vogël. Një për këtër, do të akuptëm se mësimi gjuhën shqipe në qendrët e vogla është shumë shtirë të organizohet, se me një nëzënës 2-3 nuk mundet me organizu, kemi vështërsi në transportin e tyne, sepse të dy prindër i të punojnë. Êshtë edhe faktori, dinamika i jetës tu që nga njerë nuk nëzënësit ose prindër i të atë për kundër të shies, dhe qëfë një plimësimi zonë shqipe nuk arrinë. Me që datë është të punun këtë drejtim që të organizohen prindër që një herë njoftë, të bërë, një për në zënë se një avë tjetër. Tjetër e kështu më rratë të bërë një vetë organizimi prendeve. Kurse sensibilizimi i prendeve për mësimin e gjurë, për të dëgun zënëse, ose të mitë të në gjurë shqipe, është bërë në mos madhe, akoma ka hapsire. Ka të që në zënës, mundë me thënë që në këto spako 7.000 në zënës në Bavari i kemi. Falë.
Zoti Berisha, me qenë se këtu në Londër, në Britaninë e Madhe, komuniteti shqiptar nuk është edhe aq i lidhur mes vete, ta them kështu. Dhe në pjesën ku ju jetoni, sa janë shqiptarë të organizuar, sidomos për festat e Shqipërisë, Kosovës, për data të caktuara, apo dhe në aktivitete të ndryshme, sa kanë bashkëpunim mes vete? Kove të fundit bashkëpunimi është të duke rritë gjithë një ma tepër, nëse më herët shoqatat shqiptare kanë pa njëna tjede si konkurente, sa dhe ndinë e vërën për bashkëpunim, sepse kanë një asë që dhe ta që nuk janë aktiv dhe kanë përfitim për njëra tjede si gjatë bashkëpunimet. Nuk mund të them se gjdo gjë shkon pa kërfa probleme, mirë po bashkëpunimi është në nivel të mirë, sidomos në festat kombëtare, aty jemi gjithë një bashkë, me gjithë se me Bavari është, ka vite që është bo një, ka fillu një iniciativë dhe regullisht në bëhat, do më dhëmë duke përja shtu kohën të ashtë këtë vitë në të pandemisë, që organizojmë një hen vit për një javë ditët shqiptare në Bavari. Dhe gjithë një në formë rutine, në fillim në Lejh, pastaj Augsburg, Regensburg, e kështu më radhë, Rosenheim, organizohet dita finale e ditëve kulturore shqiptare. Në ato ditët kulturore shqiptare, pra që dhe pjesa kulturës, valët, kongët, pastaj sportit, kuizit të ditoris, se dhe shfaqen firma nga treva tona. Të ndalemi edhe pak të Fundacioni Biznesev Shqiptare në Diaspor, qëfar bashkëpunimi, sa janë të organizuar bizneset me zvejtit? Ju jeni edhe pjesë e këti fondacionit? Po, unë jam në kryesi në Fondacionit Besa. Fondacionit Besa është të milu në vitin 2010, prapë fati hynë në Bavari është që është fondacionit e pa, ose rritëzimi e pari bizneset e shqiptarë në diaspor. Nga kë koncept e Fondacionit Besa, është marrë edhe nga ish ministri për diasporën Ibrahim Makolli dhe është partë edhe të vendet tjera ku jenë të themelua dhe rjetëzime tjera si Unioni Bizneseve, rjetë bizneseve që janë vendet tjera dhe janë duke funksionu një. Fundacioni Besa ka është aktive vetëm në Bavari, ne kemi thonë që ne të mbëllëm një republikë që mëne, mjaftën për ne, mjë pa të mbëjmë ashtu se duhet. Fundacioni Besa ka për qëllim që të ndimoj shoqatat shqiptare, që jo një program i tyre të dështoj për një shumë të vogër, për një shumë modest, ndoshta ndaj firmave shqiptare që ato. Kemi shumë firma shqiptare, shumë sukseshme në Bavari, dhe që dhe mos në meni Augsburg, ko une e shof vetë, kam kontakte më ta, mi përka dhe Nürnberg, në Barnberg e vendet tjera, dhe janë ato shoqatat që kërë bëhat një kërkes, për një projekt dohet 10% të mbëllëj vetë. Dhe këtë 10% mundohemi në si fondacion të mbëllëm në mënyrë që shoqata të zhvillohet aktivitetet në vetë, në vëndë të fondave dhe shpenzimeve. Pastaj, prioritare është për neve edhe mësimi gjuhës shqipe. Fondacioni Besa ndihmon lidhën asimtare të prindër shqiptarë në Bavari në një fond bukur të mirë, edhe nuk është e fond i caktuar. Ne kemi thonë nëse ka nevojë më tepër, nëse rritet numri, prapë do të rritet fondi për ndihmë për lidhjen asimtare për ndër shqiptarë. Kemi jashtëzakonisht një kuptim të madh nga ndërmarrësit, të cilët e paguajnë antarësinë e vet, është në shumë e caktuar dhe për shumë projekte neve këtu na kryjnë punë ato fonde. Të ndalemi edhe pak të mësimdhënë e ajujaj në shkollën e mesme medicionale në Minhen. Si arreni, si zhvilloni mësimin në gjuhën gjermane dhe sa është funksionale kjo shkollë në krahasim me shkolla tona dhe a keni edhe studenta shqiptarë apo vetëm të gjermane apo të huaj? Në shkollën medicinale Heimerer, unë kam punu dhe gjerë para 2 vite, shka ku që jam bërë në Augsburg, i kam tërprej, 2 vite dhe shka, i kam tërprej ma punën aty, se kam qenë të mëllon docent nga jashtë. Kras punës, i kam kryo dhe një, kam bërë të dhe një lëmë si mora aty.
Dhe aty në shkollën Mirë po provoja juaj, si ka qenë ajo? Në shkollën Hermanar kam bajt landët të duhet interkulturore, trajnime interkulturore dhe kam një bon një provoj jashtëzakonisht madhe në Mënihu, për Bavaria, shumë e njoftën për shkollat profesionale, jo vetëm në nivel gjemanis, po në nivel botëror, Bavaria është jashtëzakonisht e avancuar në këtë drejtim dhe një shkollë, një fund të tjetë të shkollimit dhe isha preferuar dhe në Kosovë. Ka pas në zonës shqiptarë, në zonës që janë lindur dhe rritur në Gjermani, ose në mëni e rëtin, një po kemi pasë në zonës që ka në nga Kosova, nga Shqipëria, nga të etja, për të vazhdua shkollime dhe të. Nga aty për shdo klasë po thuj se i ka pasë një trekatë në zonës shqiptarë, për shdo grupë, kanë qenë trekatë në zonës shqiptarë në atë shkollë. Të këthejmë edhe pak te puna juaj si mësimdhënës që keni qenë në Kosovë, arsimtari e matematikës, dhe si kanë qenë ato ditë për ju dhe a mund të na kujtoni pak për shikuesit tonë se kur keni ardhur, a ju ka munguar ajo puna po? Është që, unë vin nga një familje paga shumë në atë kohë, dhe më në gjenë në vitet e, fillimin e vitet e 90, në që është një familje të përndjekura politike dhe unë kam pas jashtëzakonisht vështirësi integrosin në sistemin e punës në ish Jugoslavita që uaj. Dhe pasion e kam pas gjuhon Shqipe, kam dash me studio, mi për shkako e rrethonë në atë kohë, orientohet e studimin matematikës. Njërë indirekte, gjitha një vend mundësie për studime, por edhe ku ata është dhe me gjithë punë. Me fillu punë në arsim, ishte pak ka shumë problematike. Kam shkuar, kam dëgjuar nga mishtë, ka shumë, nga shumë rrethet, që në Mramur nuk kërkohet karakteristika komunale. Edhe kam shkuar, kam punu në Mramur, vetëm për 4 orë mësimore, kam uftuar një vit. Pas një viti është plëcu norma dhe kam uftuar dohën në gjithë ditë. Aty kam fillu punën, jam jashtëzakonisht një njërës atëherë, Mramurit edhe gjithë banorëve aty, se do mos ishtë drejtorit në shkollës në atë kohë sa prej gashit, që nuk kanë kërku karakteristikë komunale. Ka qenë një sistem në atë kohë që kur ke punu me një shkollë, atëherë karakteristika komunale. Nuk është kërku ma nëse ke ndru shkollën, të kalu me punë në Prishtinë. Me gjitha që në atë kohë, jam marrë dhe me aktivitete paralele, kam faqë për shumë dramën kur me hasmëri në shkollën tash Fajkonisa në atë kohën që i ke Asamarajvesh, në shkollën Fajkonisa, kur me hasmëri, dhe me aktivitete që nga jo kohë dhe e sot nuk e di, nuk jam nërë. Mirë, po pas gjithë këtyre vitëm në diaspor, a keni mendu, a keni thonë vetin do njëherë që do të kthehem prapë dhe do të bëj prapë një të punë në Kosovë, apo se keni mendu asë njëherë? Unë gjithë mund e thamë vete se do të kthehem prapë në Kosovë, nëse heqë asë në formën tjetër të pakëtën për disa vite me rronë kontributin të tematikë. Gjithë mund e thamë vete se edhe sërë. Me gjithë dhatë unë jam të për realisë këtë vetën. E shofë për momentin të nevojshëm, do thonë rrethonat familjare, jenë rrethonat politike, ekonomike, tja tjera, të cilat nuk ma mundësojnë këto të këthejmë, me gjithë dhatë që ndrojmë ato se një për do të mundohëm, do të gjenë ko për të dhonë kontributin të vëdhe në vendit të. Me gjithë se, në jam person që jam mundu me qeni lidhën me Kosovën, kam po shumë projekte me rinin e Kosovës, me Gjermanin, s'pako 9 vite kam shkëmbime rinore, edhe shkëmbime profesionale me kolegët ka Prishtina edhe me Minion. Edhe kolegët Gjermani i kam dërgu në Kosovë për me kriju ato bashkëpunimin mes Kosovës edhe Gjermanis. Edhe kolegët nga Prishtina e kam sjellë në Gjermani, nga Kosovë, kam sjellë në Gjermani për të marrë provoja të punës me rini në Gjermani.
Mirë po, Zoti Berishaj, nga këndi juaj, si e sheni procesin arsimor të Kosovës, sidomos pas shpalljes pavarësisë të Kosovës? Këtu më pak më zënë mërë se do në fjedo dhe me kritika, më vjen kesh, po sistemi arsimor të Kosovë nuk është në rregull. Gjithmonë ofrojnë deklaratat të mëdhaja, më vjen kesh që do të më shprej kështu, nga ministrat të ndryshëm, nga nëpunës të ndryshëm, nga kodion se qka këshiltar, japin fjallë dhemje, po sistemi asimor i Kosovës është i shkatruar totalisht. Do më thonë, janë dhënë shumë mundësi. Ka mundësi për student, nëse janë individualist ata student, edhe arrin, shkojnë për para, mi po në kohë është fjallë për të ofruar mundësi për shkollim, pastaj në vetë forma se se registrohen studentën në universitete, është për të ndjerë. Për keshardhje, me kam përjetuar shumë rënd një shoktimin, ka qenë rektori i universitetit me një universitet shtetëror, dhe pra arsye se nuk i ka pranuar disa nxënës të disa personave militant të partive politike në universitet pa parakushte, pa provim pranues e tjera tjera, është largu për aty, kanë gjenë në podën dhe kanë largu. Vëllon, këto flasën për një degatim sistemit arsimor në Kosovë. Fatkesisht, ajo është duke ndodhur ende. Mirë po, si e vlerësoni përgjësi gjendjen aktuale politike në Kosovë, nga, si e sheni ju nga jashtë? Ne nga jashtë, du më njësë mas pare për Kosovë. Ne nga jashtë ose në vendlida përgjësi, sepse në vendlida për ne është Kosovë, është Shqipëria, të rojëtu në Shqiptoa, ne nuk e ndonë. Me që dhatë si shtetë, kemi i vinë nga Kosova, si shtetë geografikë. Përgjësi vendinin e duam në pahile në mërgjën. Them pahile, pa interesa, sepse nuk fitojmë asë gjokë. Ne japim kohë, japim mundësi ekonomike, ofrojmë dima e tjera tjera, ne duam vendin pa hile, pa interesa. Dërsa në Kosovë, nuk në duam dhe një ta gjokë me odhejsa tala tje. Ata, së kërë interesi, i kanë bëllu në gjitha sferët e tyne dhe në ratë para kanë interesën për staj shtetsin e tjera tjera. Nuk është rastësi që shumë gjana është të hukë Kosova, sepse politika në tanë nuk janë edhe aqë të lidhër për shtetën, për jenë të lidhër për interesët individuale. Sistemi politik në Kosovë, si sistem është shumë i mirë, është sistem pluralist, sistemi zgjedhjeve të lira, po se sa zhvillohen zgjedhjet e lira në Kosovë, aty është prapë pikpyetje e madhe, a detyrohet dikush me votu një parti politike, nëse se voton e humbjen e punës sociale, janë gjërat që ne i dëgjojmë këto shpesh, dhe nuk besoj që mund të krenohemi me sistemin tonë politik në Kosovë. Mirë po, Zoti Berishaj, duke parë se si funksionon politika në shtetin ku ju jetoni, në Gjermani, dhe sa me ndoni, sa i dohet Kosovës ko për të ndryshuar dhe për të arritor, ndoshta jo komplet të bëhet si Gjermania, po për të arritor dhe ridikon? Ose qka ishtë dashur të ndryshohet konkretesht? Ne kemi një gjatë mirë se Kosova ka një migracion një arzakonisht të forë jashtë, më dhe një popullat, si nga sasija, ashtu dhe nga cilësia, ka një bërgatë shumë, njësë ka njështë madhe Kosova për jashtë, të dhe në qëtëtarë, jashtë vendit. Dhe, për ekonomikisht, Kosova është zhvillu shumë shpesë, si do mos në fushat private, në ndërtim, shpijave, rrugve, të tjatë janë, ato investimet, një pjesë e madhe është nga diaspora. Është ndërtu jashtë ka njështë shpesë, jënë po hapë shumë, për para, një po sistemi, politik ka neglizhu, sepse akoma ruhet ajo forma unë dhe unë. Kemi 30 është shumë, por 20 e sa vite kemi një kryetar partije, një person që fletë në anët partijës, nuk është sistemi avansua. Për ma me ofru sistemet demokratik të bashkimet e vërkjallës në Evropë, po me ndoj sistemet demokratike, Kosovës nuk i duhet shumë, për duhet me pasë qëndrejme. Që politikanët të hapin rrugë këtë drejten.
Shumë nuk i duhet. Ne nuk mund të themi se para 100 viteve kemi punu tokën këtë formë dhe tash na duhet me kalu disa forma tjera të punimi tokës dhe zhvim të një faktor më. E kemi sot se blet më një herë. S'kemi nevojt me i ka përsy disa faza. Kusa faza shoqërore, ato jenë që duhet me u ka përsy, duhet me u, u përgadit personeli politik, më thonë, e, dhe këto une arrita me që u vendin tim, ta mërë dhe kosh që në është ta ka aftësi ma të maja. Nuk duhet që ndrëm. Vazhdo, vazhdo të lutem. Tash nuk duhet shumë kohë, për duhet që ndrëm, duhet me gati shmërit. Po, Zoti Berisha, me qenë se jemi televizioni diasporas dhe qka kishë me shtu për fond dhe cili kishë me qenë mesajji juaj për të gjithë diasporën në cilin do vend jetoj? Spajon një mesaj isha drejtu juve falendërues, sepse me këtë e gjeni potencialin e komunitetit tonë në diasporë, në format ndryshme me telefonatën, me intervjistën, me të tjetjive, me që rast do të informohen edhe pjestarë tjerë të diasporës, ku mundet me u bërë dhe me kryu lidhë tjera dhe shkëmbime profesionale. Diasporës i uroj spari të marë, që janë të punu në regull, i uroj një bashkëpunim pak më të mirë me zveti, sepse vetëm e bashkëpunim gjanë ndryshorën pak më shpet, ose jetën e kemi më të lehtë. Dërsa, kur kemi ta që kështu diferenca nda njëre tjetërit, ose e natër këto tja tjate, sa e pengojmë tjetër, na që pengojmë edhe vetë vetën në zhvillim. Rore të mund të bërë dhe sa ma shumë komunikim me vend lindjen, sa ma shumë fmit e tyre të qëllë për shkolla Shqipe, edhe në për institucionet tja shoqërore të shoqata ekipe sportive, ka teatr, për shumë në minirë shqiptar, e këto tjetja, vëmë të ofruen një fëmijë të vetë në këto aktivitete. Do t'i Berisha, i falemderit shumë, ishte knasi, shpresoj që takomi edhe i rap të tjera. Falemderit shumë, ju rëjë punë bërë. Pra të dashë shikus, me ne ishte mërgjimtari ynë nga Gjermania, zotrimisim Berisha. Deri në takimin ton të radhës, mirë mbeqe. Çdo ditë, njerëzit në botë i besojnë rias, frytet e mundit të tyre të përditshëm për të ndihmuar të afërmit e tyre në vendlindje. Besimi i tyre në lejon që ne të punojmë akoma më fort, ditë pas dite, për t'i afruar njerëzit kudo ndodhen në botë. Transfertat me Ria dhe EasyPay janë më shumë se transferta parash, janë ëndrat dhe përpjekjet për një jetë më të mirë, më të shëndetshme dhe më të lumtur. Jemi krenar të jemi pran jush. Atëherë kur keni nevojë, EasyPay dhe Ria Money Transfer dërgojmë më shumë se para.